dhe pa u tha flokët atyre të viktimave të ndjera në Gërdec, bëhet marrëveshje me rreth 20 sa bi, rreth 1 muaj, me 21 prill të 2008-s, ku i vut kazmën demokracisë. Pikërisht ajo marrëveshje 21 prill të 2008, jemi sot në këtë gjendje ku është politika shqiptare, ku është vendi shqiptar edhe ku është shoqëria shqiptare. Pikërisht ajo marrëveshje na bën sot që duhet të skuqemi tu, edhe unë, që ka votuar kundra bashkë me profesor Recep Pukën, Besim Mustafajn, Bujar Leskajn dhe Sali Sheon. Tu ka qenë dhe kolegët të opozitës jemi me gishta, ka votuar pro që të gjithë. Dhe kjo është e vërteta, nuk duhet të shikojmë to. Dhe tani, po mor vlezër, po, ka një rrugë të vetme që ky vend do të shpëtoj. Dhe një burë i meqëm ka thënë një ditë, që për të hequr morrat nga koka vetë, një person i duan durë të tjetrit, se nuk mund të heqë dot parazitën nga koka ti. Që do të thotë, ishte politika, jo politika, por ndërkombëtare të cilët ndërtuan reformën drejtësi, dhe cilët bënë të mundur reformën drejtësi, e cila kjo politikë në mënyrë të përulur